Opozita bëhet gati për përplasjen e radhës në parlament, 23 deputetët e përjashtuar do kërkojnë të hyjnë në sallë për të bllokuar seancën. Operatori shpërndarjes së energjisë kërkon të punësojë menjëherë 309 elektricistë të rinj, aplikimet mbeten të hapura deri në datën 20 nëntor. Çiftet e reja e kanë gjithnjë më të vështirë të bëjnë fëmijë, mjekët thonë se shkak është bërë rritja e moshës së martesës dhe sëmundjet seksuale. Poli. Përshëndetje të gjithëve, do jemi së bashku me lajmet qendrore këtu në televizionin kombëtar Vision Plus. Shohim tani me radhë zhvillimet kryesore të ditës së sotme, duke nisur nga lindja e mesme, nga konflikti atje. Mbledhja e nesërme e parlamentit do të sjellë përplasje të reja mes shumicës dhe opozitës. Deputetet e përjashtuar të kryesuar nga Berisha do të kërkojnë të hyjnë në sallë për të mos lejuar zhvillimin normal të seancës. Nesër, parlamenti do të mblidhet në orën 17, mbledhje që do t'i kushtohet problemeve të qytetarve. Por kjo seancë pritet jetë tensionuar, për shkak të vendimit që opozita mori 2 javë më parë, se nuk do të lejoj asnjë mbledhje normale të parlamentit. Për më tepër, 23 deputetët demokratë të cilët janë përjashtuar nga kuvendi për 10 ditë do të shkojnë nesër në parlament, pavarësisht se sipas socialistëve, masa disiplinore ndaj tyre përfundon të martën. Kryetari grupit parlamentar demokrat Gazmen Bardhi ka njoftuar deputetët që të takohen 30 minuta përpara seancës për të shkuar së bashku në parlament. Bardhi ka vënë dukje se masa disiplinore ndaj tyre nisi në datën 20 dhe përfundon në datën 29 tetor, ndaj dhe opozita ka të drejtë të marrë pjesë në mbledhjen e parlamentit pas ditën e 30 tetorit. Mbetet e paqartë se si do t'ia dalë opozita të jetë pjesë e seancës plenare, përsa kohë që forcat e gardës së Republikës kanë marrë urdhër për t'i ndaluar 23 deputetët, përfshirë Sali Berishën e Gazmend Bardhin të hyjnë në godinën e parlamentit. Kjo është mbledhja e parë e kuvendit që zhvillohet pasi SPAKU publikoi akuzat ndaj liderit të opozitës Sali Berisha për kompleksin partizani. Pavarësisht se deputetët e drejtuar nga Gazmend Bardhi kanë mbajtur një qëndrim më të kujdesshëm ndaj SPAKU-t se sa kolegët e tyre që mbështesin Sali Berishën, ata kanë vendosur sërish të ulen së bashku në një tryezë për të patur një aksion të përbashkët të opozitës në parlament. Një konflikt ka ndodhur sot pas dite në zonën e Kepit të Rodonit mes disa banorëve të fshatit Shetaj dhe përfaqësuesve të kishës katolike. Nga konflikti nuk ka të lënduar, ndërsa policia ka shqyruar 8 personat e përfshirë. Policia thotë se konflikti ka nisur gjatë kohës kur përfaqësuesit e kishës po bënin rrethimin e tokës për të cilën kanë certifikat të pronësie, por banorët nuk i kanë lejuar që ta bëjnë këtë rrethim pasi edhe ata kanë një tjetër certifikat pronësie për të njëjtën pronë. Konflikti mes tyre agravoi deri në përdorimin e sendeve të forta, ndërsa në vendin e ngjarjes është gjetur edhe një gëzhoj arme. Në lidhje me pretendimet e dy palëve për certifikatën e pronësisë, policia është referuar disa herë prokurorisë së Durrësit për të hetuar këtë rast, por deri më tani nuk ka asnjë përgjigje. Pas dëshmisë së bashkëpunëtorit të drejtësisë Artan Tafani, prokuroria e posaçme SPAK pritet të nisë letër porosi tek autoritetet e huaja për të paktën dy linja të trafikut të drogës. Bashkëpunimi me të huajt mund të hedhë dritë mbi rolet dhe personat e përfshirë në shitjen e lëndëve narkotike. Artan Tafani, autori grafitës së 30.000 eurove në Tiranë, rrëfeu pas arrestimit 6 vrasje, 4 në Shqipëri dhe 2 në Greqi, të organizuara nga grupi kriminal i drejtuar nga Lajert Haxhia. Ky i fundit ndodhet aktualisht në Burg në Greqi, ndërsa pala shqiptare po punon për ekstradimin e tij në vendin tonë. Akciza për naftën, kafen, pijen alkolike dhe disa mallra të tjera nuk do rritet duke u bazuar tek inflacioni. Për shkak se çmimet janë shtrenjtuar në nivele të pazakonta, qeveria ka vendosur të bëjë një indeksim prej vetëm 1.5% çdo 2 vjet. Rreziku nga rritja e çmimeve nuk quheti te i kaluar, madje lufta e re në lindjen e mesme bën që ecuria e tyre të jetë edhe më e pasigurt.
Për këtë arsye, qeveria është tërhequr nga ligjin që indekson akcizën sipas inflacionit për produktet si karburant, kafe, birë, pi alkolike dhe ato energjike. Nisur nga rritja e fortë e inflacionit në dy vitet e fundit, indeksimi është kufizuar duke përcaktuar një normë dysheme. Qeveria thotë se ky kufizim do të shmangë efektin e barrës fiskale në rritjen e mëtejshme të çmimeve, sidomos për karburantet që paguajnë më shumë detyrime. Ministri i Financave Ervin Mete sqaroi formulën që do të zbatohet. Lidhur me akcizën, edhe pse ligji parashikon që të ketë indeksim të normës së akcizës bazuar në nivelin kumulativ të inflacionit në çdo 2 vite, në vlerësimin ton, nisur nga niveli i pazakontë të inflacionit 2 vitet e kaluara, kjo masë e ligjit do duhet të ndryshoj. Ndaj, propozojmë vendosjen e i tavani prej vetëm 1.5% indeksim në çdo 2 vite. Që nga viti 2022, tarifa specifike të akcizës së mallrave aplikohen në vlerë absolute, vlerë e cila merë në konsiderat inflacionin e vitit parardhës. Duke qënë se inflacionin mesatar në 2 vitet e fundit është i lartë, zbatimi kësaj mase është vendosur që të kufizohet për shkak të efekteve që do të kishte në treg. Edhe ky kufi i vendosur për 1.5% në çdo rast do të shkarkohet në çmimin final të produkteve. Përjashtim nga ky rregull bëjnë vetëm akciza e cigareve, e cila ka një parashikim për rritje progresive 5-vjeçare. Si asnjëherë më parë, operatori i shfrëndarjes së energjisë kërkon të punësojë plot 309 të rinj si elektricist. Aplikimet do të vijojnë deri në 20 nëntor. Nga data 20 tetor, operatori i shpërndarjes së energjisë elektrike ka nisur procesin e rekrutimit për 309 elektricist në të gjithë vendin. Aplikimet do të jenë të hapura deri në datën 20 nëntor dhe të interesuarit kanë dy rrugë për të bërë pjesë e garës. Çdo aplikant ka mundësi që në websajtin e OSHE-s, në portalin e punësimit, të aplikojë më një herë ose të dërgojë një CV bashkë me dokumentacionin përkatës në adresën e njoftuar të emailit në websajtin e OSHE Group. Kriteri bazë normalisht është që të kenë përfunduar një shkollë të mesme profesionale, pra në degën e elektrikës, elektromekanikës e tjerë. Gjatë kësaj kohe ne shikojmë që ka një kërkesë shumë të shtuar, që nënkupton që sigurisht pra ka një interes të gjerë. Kriteri moshës së re është i rëndësishëm për OSHE-n, por jo element skualifikues për aplikantët. Ne kemi kërkuar një moshë fillestare të re, që nuk nënkupton që ne nuk do marrim elektricistën e moshë më të madhe. Por qëllimi ka qenë që ne të marrim një moshë pothuajse të re, pra që është deri në moshën 25 vjeçare, në mënyrë që të kemi mundësinë e ndërthurjes së brezave. Pasi të mbyllen aplikimet, të interesuarit do të kalojnë në dy teste. Do bëjmë një testim me shkrim, që do jetë vetëm për njohuri të bazë, pra sepse sigurisht ne duam të jemi dhe kemi interesin parësor që ato që ne marrim ka një eksperiencë dhe ka një njohuri bazike mbi punën që do kryejnë në terren. Do bëjmë intervistë me gojë dhe do bëjmë dhe një letemi testim me shkrim dhe mbi bazë të saj do bëjmë përzgjedhjen e gjithë punojësve që do përfiten. Por sa të interesuar janë të rinjtë të studiojnë për elektroteknik? Aktualisht, për vitin shkollor 2023-2024, në shkollën teknike elektrike Gjercanto janë studiojnë për degën elektroteknik e integruar dhe me elektronikën rreth 450 nëzënës. Nga cilët, 70 janë matur në vitin e 4 dhe që janë gati për të punësuar sa po të mbarojnë shkollën. Mesatarisht, paga e një elektricisti të sapo punësuar në OSHE varion nga 50 deri në 70.000 lekë në muaj. Martesa në moshë të madhe dhe sëmundjet seksuale kanë sjellë një rritje të infertilitetit, për pasoj shumë çifte nuk mundi dot të bëjnë fëmijë. Sjellja në jetë e një fëmije është gjithmonë më e vështirë për disa çifte e për disa të tjerë thuajse e pamundur. Një në 6 persona në botë janë infertil, por edhe mjeku ginekolog në vendin tonë konfirmojnë se ka një rritje të shkallës e infertilitetit. Janë mbi 20% e çifteve të reja të cilët kanë shfaqur probleme të kësaj natyre. Sipas bluzave të bardha, një ndër faktorët është rritja e moshës së gruas për të sjellë në jetë një fëmijë. Rritja e moshës së çifteve që konceptojnë për herë të parë. Kjo ka ndodhë të i diku edhe në vëndet të tjera më të zhvilluara, i atribohet edhe rritja e shkallës e intelektualitetit të femrave, të cilat tashmë i përkushtohen një karriere normale dhe rritjes sociale në drejtim të arsimimit dhe të shkollimit, po kjo qonë a priori në rritjen e moshës mesatare të martesës dhe në rritjen e moshës mesatare të
prezantimit të përballes me infertilitetin për herë parë. Rritja e sëmundjeve seksualisht të transmetueshme te moshat e reja janë një tjetër faktor shumë i rëndësishëm që po pengon shtatzanin të çiftet. Së pari dhe përmbi gjitha, sërish të këtu vjet e re rritje e sëmundjeve seksualisht transmetueshme dhe inflamacioneve pelvike që ndikojnë direkt në prishjen e mekanizmave të sterilitetit. Mjekët shprehen se fertilizimi in vitro është një nga teknikat më të përdorura në rastet kur në mënyrë naturale është e pamundur shtatzania. Por kjo mundësi krijohet vetëm në spitale private me një kosto shumë të lartë. Premtimi i Ministrisë së Shëndetësisë se ky shërbim do të niste të ofrohet brenda shtatorit të këtij viti edhe në maternitetet publike ende nuk është realizuar. Logo thonë se dhunimi e një mësuese në Lezhë tregon se shkolla ka humbur autoritetin e dikurshëm. Konfliktet në klasa mes arsimtarve dhe të rinjve fatkeqësisht nuk trajtohen siç duhet as nga familjet dhe as nga shoqëria. Edhe mësuesit bullizohen e dhunohen, madje kjo tregohet me mburrje mes nxënësve. Sipas sociologëve, autoriteti i shkollës në shoqëri ka rënë ndjeshëm dhe pikërisht këtu gjendet zanafilla e shumë problemeve. Rasti i Lezhës mori mediatizim dhe sigurisht ne shpesh dëgjojmë kur vetë nxënësit më vonë të rritur pohojmë herë me qesëndi, herë me shaka, herë me ironi, herë me mburrje se si ja kanë punuar mësuesit. Dhe për aq kohë sa popullata e shikon këtë mënyrë të rrëfyeri si një humor, si diçka për t'u argëtuar, dhe kur farë shqetësuese, tregon që vetë shoqëria nuk ka atë pjekuri që duhet të ketë për të lirësuar aktorët emancipues të saj, sepse shkolla me aktorët që ka është ndër faktorët emancipues të një shoqërie. Dhe nëse sot kemi një, themi një rënje të nivelit të përgjithshëm të edukatës popullatës, kjo ka ndodhur kryesisht për shkak të rënjes së autoritetit të shkollës në shoqërinë tonë. Sociologja Entela Binjaku po ashtu vëren se në vitet e fundit, qasja dhe vlerësimi që shoqëria ka për figurën e mësuesit ka pasur një ndryshim të konsiderueshëm. Shoqëria jonë ka vuajtur për arsim, ne kemi qenë një shoqëri e dëshiruar për arsim, dhe po ashtu e kemi parë arsimtarin në modelin e shoqërisë tonë. Dhe në të vërtetë, në cilin do komunitet të jemi ne pjesë, ku ka qenë një arsimtar, ka qenë një model. Ka ndodhur kjo përthyerje veçanërisht mendoj vitet e fundit, kur lëvizjet e popullatës nga njëra anë, kur padrejtësit ose mungesa e meritokracisë ka bërë pjesë të sistemit individ që nuk kanë potencialin e dur për të qenë arsimtar. Dhe ata në vend që të jenë modeli, janë kthyer në një farë mënyrë si një model i rëndomt i qytetarit zakonshëm, në vend që t'ishin e kundërta. Ka ndodhur vitet e fundit, ju thash, sidomos me problematikat e reja që ka koha, si që janë përdorimi substancave, si që është sjellje delinkuente në rallet e komunitetit, mësuesi nuk ndjehet më aq i sigurt sa që është ndjerë në mënyrë të zakonshme në këtë shoqëri. Problematikat e reja që sfidojnë sistemin arsimor, sikurse janë varësia nga narkotikët që shfaqin të rinjt, sjelljet e dhunshme apo politikat jo efektive që janë ndjekur, shtojnë edhe më shumë nevojën që të fuqizohet roli i shkollës dhe mësuesit. Beogradi zyrtar nuk ka bërë asnjë ndryshim në qëndrimin e tij të mbajtur pas takimeve të fundit në Bruksel. Vučić thotë se është i gatshëm të firmosë marrëveshjen, por pa njohur Kosovën. Presidenti Aleksandar Vučić ka përsëritur qëndrimin se Serbia është e gatshme të përmbush të gjitha detyrimet që dalin nga marrëveshja e normalizimit të marrëdhënieve me Kosovën. Por ai ka theksuar se nuk do të pranojë asgjë që ka të bëjë me njohjen e Kosovës apo antarësimin e saj në Kombet e Bashkuara dhe se afatet e vendosura për arritjen e marrëveshjes nuk kanë kuptim. Serbia nuk është në pozitë të lehtë pas bisedimeve në Bruksel, por qytetarët nuk kanë arsye për të shqetësuar. Unë deklarova se jemi të gatshëm të përmbushim obligimet tona, por nuk mund të pranojmë asgjë që lidhet me njohjen de facto apo de jure të Kosovës apo antarësimin në OKB. Presidenti serb akuzoi Kosovën se shpik dredhi për të mashtruar ndërkombëtarët.
Kurti nuk do të formoj asociacionin e komunave. Shqiptarët po dalin me dredhi pas dredhije për të mashtruar BE-n dhe Shtetet e Bashkuara. Nuk po ja dalin, por e gjitha kjo është në dëm të popullit tonë në Kosovë, të cilët vuajnë terrorin e Kurtit. Vučić tha gjithashtu se liderët kryesorë europian i kërkuan në Bruksel edhe dënimin e sulmeve të grupeve serbe ndaj policisë së Kosovës më 24 shtator, por ai refuzoi një gjë të tillë duke thënë se respekton kushtetutën e Serbisë. Takimet e fundit të Kurtit dhe Vučić në Bruksel nuk patën asnjë rezultat për shkak të parakushteve që palët i vendosin njëra tjetrës. Megjithatë, siç tha edhe shefi i diplomacisë europiane Borrell, përpjekjet vazhdojnë. Natën e mirë dhe miru ta kofshim.